Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallim ala ashrafi khalqillahi Muhammad ibn Abdillahi al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Hamdi falendrimi takon madhnis Allahut që në ka bërë pjestar të islamit feje vetëm e pranuar të Allahu. Allahu në falendrojmë që në ka mundësur të besojmë të vetëm në Zotë që meriton të adhurohet, edhe në ka bërë nga ummeti më i privilegjuar i Muhammedit a.s. që Allahu dërgoj u dërëfys o rahmeta lila alemin dhe më shirë për njërzimin. I qojmë salavat e pengamberit a.s. familjes ti, shokve ti dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e islamit. Në këtë ditë gjumaje, mbas falendrimit mbi Allahun që në ka bërë besimtar që besojmë Zotin, edhe salavat e që meriton ky burë të dërgohen shpesh salavat e mbi Muhammedin sallallahu aleyhi vësallam, e bëjmë lutjen në këtë ditë gjumaje, dhe kërkojmë më të shtrejtën nga Zoti, thojmë, o Allah, nasip në banë gjennetin, ja Rabbel Alemin. O Allah, nasip në banë gjennetin, ja Rabbel Alemin. O Allah, nasip në banë gjennetin. Dhe o Allah, në ruaj nga zjarëmi gjehenemit, në ruaj nga zjarëmi gjehenemit, në ruaj nga zjarëmi gjehenemit, amin. Pjese jetës të ndëruar besimtar në këto minutat e shkur të gjimasë, pjesë e jetës është friga. Dhe njerëzit në mëngjes kur zgjohen, dikush ka frigë nga smundja, dikush ka frigë nga varfria, dikush ka frigë nga tërmeti, dikush ka frigë nga lufta, dikush nga evladi, dikush nga jeta dhe telashet e familjes, dhe dikush ka frigë nga pushteti, dikush nga zullumqart dhe lloje të shumta të frigës që janë në mesin e njerëzve. A ja vlen njeriu dhe Zoti a thot keni frigë pushtetin, keni frigë varfrien, keni frigë ket, apo i madhi Allah subhanahu wa taala thot wa khafuni in kuntum mu'minin. Do të thot llojet e frigës janë të shumta. Allahu po na thirr dhe thot wa khafuni, keni frigë mua, frigë respekt Allahun, in kuntum mu'minin, nëse jemi besimtar. Kuptimi i ajetit në pika të shkurtë është njeriu është besimtar atë sa ka frigë Zotin. Nëse friga dhe doza e frigës ndaj Zotit të madh shtohet, largohet friga ndaj varfrisë. Largohet friga ndaj pandemijës, largohet friga ndaj pushtetit, largohet ndaj zullumqarëve dhe të tjerëve, dhe Allahut ngrit t'jep siguri në shpirtin tënd. Grada më e lartë e imanit është frigë respektin në Allahun e madhë. Dhe kjo është zubde, kjo është kajmak i imanit besimtarit. Ti që ke ardhën këtë kohë me falë gjumanë, ti ke frigë Allahun, e dëshmon dashurin dhe bindjen Zotin tënë, me frikë respekt e fal namazin, me frikë respekt me mallin e Zotit, jep sadaka, jep zeqat, dhe adhurime tjera i kryn, pse ke frikë Allahun. Dhe Zotit thot, fala takhshawhum, dhe mos keni frikë ata, njerëzit, po thot, wahshawni, po keni frikë mua, o besimtar të ndëruar. Nëse e instalojmë këtë element të takvallukut, të devotshmëris në zemrën tonë, gjendja muslimanëve ndryshon. Pak tërmet, minjarja nisën musliman të Allahin me përmen. A duhet saher Allahin më na dridhë që ne të kemi frikë Zotin? A duhet saher të jemi në vështirësi të lutim Zotin? Apo Allahu i madhë meriton të kemi frikë dhe respekt vazhdimisht në gjdo kohë dhe në gjdo vend? Prandaj, për përsëris, friga e njerëzve është më e madhe ndaj pushtetit, ndaj varfrijes, ndaj pandemijës, ndaj tërmeteve, se friga ndaj Zotit, edhe pse çdo sen është ndorë Zotit. Edhe shneti jot, edhe pandemija, edhe varfria, edhe pasuria, edhe gjithë që në bjedi la, ndorë të Allahut. Allah i kujnë në do një pushtet dhe kujnë në do një merë.
Kujna do një epshnet dhe kanë do në spravan me smundje. Ama Allah është emnin e ka, shafi, Allah e ka emnin shërus, lutë e Zotin. E Allah, kur ta pranon ty lutjen, kur ti ke frikë respekt në Allahun. Pra ndaj në lidhje me këto dy ajete, Allah o po thot, po na tërhek vëretjen, të kemi frikë Zotin, që të në largohen frigat tjera. Thot Ibn Kaimi, rahimahullahu ta'ala, Ibn Tejmija, rahimahullahu ta'ala, kush nuk e ka frik Allahun, a i ka frik gjithë kandin. Në thot, a i shka largohet prej frigës Zotit, a i prej hijes vetë frigohet. Shumë njënës janë vezvese, pi vetit tutët, pi hijes tutët, në shpi tutët me nejtë vetë. E mësë flasim prej armiqve, e prej zullumqarve, e pi tjera, dini pse, i mungon elementi frigë, respektin ndaj Zotit. Prandaj Ibn Tejmija ka thonë, kush nuk e ka frigë Allahun, a i ka frigë gjithkandin, ndërsa a i që ka frigë Allahun, ati ja kanë frigën gjithkushi. Sot, dhe në të kaluarën, qka e ndryshoj pozicionin e Nuhit a.s. frigë respektin Allah, a i dul shpotimtar hypi në anije, kush ja dha këtë rrugë, kush ja dha këtë ide, Allahu. Musa a.s. pat frigë Allahun, kush dul fitimtar? Musa, pse? Kish frigë Allahun, jo Firaunin. Ibrahimi Nemrudin, zjarin, apo Allahun, pe kujt kishte frigë, prej zjarit, prej Nemrudit, apo prej Allahut, prej Allahut, kush dul fitimtar? Dul? Ibrahimi a.s. Muhammedi a.s. A kish frigë prej pushtetarve të asaj kohë, për andoris, superfuqit asaj kohë? Jo, Allahun. Edhe dul fitimtar. Ana a'lamukum billahi wa ashaddukum lahu khashya. Ne jemi umeti Muhammedit, o burra, sallallahu alaihi wasallam. Thotë Rasulullah, unë jam më i dituri për Allahun dhe kam frikë Allahun më së shumti. Masi Allahu ja ka bënë të mundur me qenë me pas frikë respekt më së shumti, atë ne duhet të ndjek rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se frika ndaj madhnisë Allahut është rani, është baza e besimtarit, është shenjë e devotshmëries dhe është shenjë e diturisë. Nëse ke frikë Allahun, është shenjë e diturisë që ti je në udhën e Zotit. Nëse ke frikë Allahun, ti ke bazë të imanit. Nëse ti ke frikë Allahun, ti ke shenja të devotshmëries. Nëse në zemrën tonë edhe tonën, në përgjithësi të muslimanëve, zëvend friga ndaj Allahut, atëherë çdo frikë tjetër del prej zemrës. Çdo smundje tjetër del prej zemrës. Del kibri, del hasedi, del nefsi, del e djeg, e shkatron haramin. Ti që shkon haram, ti s'ke frikë Allahun. Ti që vjedh, ti që ban kamat, ti që punon me punë të fllishta, ti që i ban kit zezat, ti mungon friga, respektin zemrën tënde. Atëherë, kur ta shtish frigën e Allahut dhe respektin në zemrën tënde, ti nuk e don haramin, ti nuk e don shirkin, ti nuk e don zullumin, ti nuk e don kamatën. Pse? Nuk mundet ham frigën ndaj Allahut edhe dashuria për kamat, edhe dashuria për amoralitet, edhe dashuria për zullum. S'mune dy komponente me qenë në zemrën e besimtarit. Prandaj këtë zemrë duhet me mush me çka? Me frigë respekt ndaj madhnisë Allahut. Për me përfundu, pse besimtari duhet me pas frikë Allahun, se frika në mesin e muslimanëve sot dhe para një vjetëve nuk është njësoj. Sot njerëzit janë shumë më të frikësuar. Sidomos me problemin e pandemijës, me problemin e varfrijes, lufta ekonomike, u mbyllën dyqanët, u mbyllën ora policore ndonjëherë, dikun më shumë, dikun më pak, edhe njerëzit mendojnë se ashtu përfundu dynjaja. Shtoje frikën ndaj Allahut, Allahu t'i çel dyrt. Të rahmetit, të bereqetit, të jetës, të shëndetit, të mirësijës, të familjes. Po ti kur e mshel zemrën tënde ndaj Allahut, nuk ki respekt dhe frikë, Allah i ta mshel zemrën dhe ta mush me diçka tjetër, se e ke lypti çata. Prandaj frika ndaj Zotit e ban njeriu që të largohet frika ndaj madhnisë Allahut, jep siguri. Allah i na dhash siguri ja Rabbel Alamin. Nëse dojna sigurin, ta shtojna frikën ndaj Allahut. E dyta, friga ndaj Allahut e detyron njeriun me bëvë vepra të mira. S'munët, unë kam frikë Allahut, rrin kokër shpinës. Friga ndaj Allahut shtim me lexu Kur'an, me bëvë dhikr, me bëvë istighfar, me nderu prindrit, me nderu kuishin, me bëvë vepra të mira. Pjesë e imanit është veprat e mira. E veprat e mira kush shtin? Friga dhe respekti ndaj Zotit. 2. E treta, më të shtrenjtat, Allahu po na jep, t'jep siguri
ta mundson me bëvë vepra të mira nëpërmjet frigës dhe respektit ndaj madhnisë Allahut dhe nëpërmjet frigës Allahut Allahu ta mundson me qenë në hijen e Zotit në ditën e Kiametit ku nuk ka më pas hije tjetër dhe fundit atë çka e bënëm dua në fillim friga ndaj madhnisë Allahut është tariq ila al-janna rruga për në xhennet wa amma man khafa wa nahana nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa ai çka ka frik Allahun dhe ndal nefsin prej haramit Allahu ka përgatitur xhennet elusim Zotin e madh që neve dhe juve Allahit na mundson të kemi frik Allahun dhe të respektojmë urdhnat e tij elusim Zotin e madh në këtë ditë xhumaje që Allahut na fal gjunahet dhe zemrën ton ta mbushim ne me frik dhe respekt ndaj madhnisë Allahut dhe të bëhemi ne që tjerë të kenë frigë ndaj nesh, e jo ne të kemi frigë ndaj atyne që nuk besojnë Allahun, ndaj atyne që janë zullumqar, ndaj atyne që kanë devijuar rrugën, e lusim Zotin e madh, Allahut na mëshiron neve, juve dhe gjithë muslimanët kudo që të jenë, e lusim Allahun rinin ton t'ja mundson Allahu, ta dojnë Allahun, ta dojnë pejgamberin, ta dojnë Koranin, ta dojnë sunnetin, Allahun na ringjallë me fjalët e tina, dhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim